क्या जान दिया, rekonstruksioni i godinave të maternitetit mbretëresha Geraldine fillon me shkatrimin e godinës, monument kulturë kategorie 2 të shpallur me vendim urdhër ministrit të kulturës 122 datë 23 mars 2007 ku projektues na qenë ka instituti ndërtimit, i njëjti institut që ka shkatruar teatrin kombëtar, sot po shkatron maternitetin. Ndërtes e periudhës moderniste shqiptare e ndodhën në bulevardin Zogu i Parë pronë në pasuri publike ditë shtune sot më 20 mars këtu ka hyë eskavatori ndodhë shkatrimi në heshtë totale askush nuk sqaron asgjë as një njoftim publik. Ja, kush janë dhe bashkëpunusit. ...36 muaj. Se kur fillon punimi, se kur maron punimi, e dim vetëm ato që po shkatrojnë. Kjo e situata. Pas një fotoje të dalë në qarkullim të shkrepur autoriteti kontraktues është Ministria Shëndetësisë. Objekti është në mbikëqyrje dhe në mbrojtje të Ministrisë Kulturës. Kafshërisht duket ndërhyrja, qartësisht. Sa kohë shoh që projektuesi është Instituti i Ndërtimit, është thënë çdo gjë. Emri i kësaj institucioni publik që lidhet ngushtësisht ja dhe njerëzit që janë bogati këtu për të mbledhë hekurat. Që presin në kryeshëri shkatrimin, janë të vetmit që përfitojnë nga shkatrimi në fakt. Ja dhe fadromat, vërda një prone publike, pamje si kjo, ta një moj janë bëtë zakonshme në Tiran, vërda një viti që kërë shkatrua teatri, janë shkatruar me 20 vila monument kulture, u shkatrua gjithë zona dhe është në rrezik eminent kulla e Sahatit dhe xhamia. Nga ndërtimi shumë katë që po ndodh aty është në rrezik eminent godina e Sarajeve, ish banesa e toptanasve kategori e parë. Okej, kjo është pamja. Ditë shtune, për njerëzit janë në përshpia, ose në fundjavë, kjo ndodhë. Ministria e Kulturës duhet urgjentisht dali të shprehet mbi këtë, ku është vendimi, si është bërë ndërhyrja, ku është leja, ku është projekti, nuk mjaftojnë më këto rendera që na nxjerrin këto për tabela. Kur është shpallur ky vendim, pse është projektues instituti që shkatron, me çfarë parash dhe kur është data? Këtu nuk ka as datë vendimi, as kur fillojnë punimet, as kur mbarojnë punimet. Më çdo gjë është flagrante, nga tabela nuk thuhet asgjë. S'është një render nga këto rendera 3D të këtyre, që një zot e di se tjetër gjë miratojnë, tjetër gjë renderojnë, tjetër gjë zbatojnë. Ky është monumenti i kulturës, ja pra. Fytyra e pushtetit. Kështu i trajtojnë këto monumente të kulturës. Ju duket gjë rikonstruksion juve kjo? Mu më duket shkatrim. Nuk e di se çfarë nuk kuptojnë këto me rekonstruksion, por ky është shkatrim. Nuk mund ta trajtosh monumentin e kulturës në këtë formë, ta shkatrosh komplet strukturën, rifinituren. Ktu është çdo gjë origjinale dhe pllakat, terrakota, janë të gjitha dhe materiale të ardhura. Kto nuk janë as prodhim vendesi, janë gjitha produkte që kanë ardhur në kohë. Janë ndërtuar nga mjeshtrat, çifet dhe grilat janë origjinale. Ktu nuk ka asgjë të ruajtur si pjesë e monumentit të kulturës. Dhe me sa duket dhe a lidhin, ose një zot e di se çfarë lloj
shkatrimin që do t'i bëjnë. Ja dhe kanë tjeri. Momentin që e prek një monument kulture, e ke shkatruar atë. Nuk mund thua është rekonstruksion pasi ke bërë këtë masakër. Nuk kam fjalë, nuk di çfarë them. Është materniteti i parë i qytetit. Është monument kulturë drejt të harit. Ti e shë ka shkatrur e ka njikur të një, ka e shështë. E bëjnë si kafshët, e përdhosin, e përdhunojnë, kafshërisht, me ko fushate, ndërko që me ligjë ndalohet të bëhet kjo gjë, bëhet pikërisht në kundërshtim dhe me ligjën e fushatës elektorale, bëhet në kundërshtim me kushtetutën, dëmtohet monument kulture, nuk ka asë një loj parametri rekonstruksioni këtu, apo restaurimi, apo nuk shoft tjetër uajtur asgjë. Ç'i kam bër? Mjafton të shohësh këtë makineri që po përdorim për ta rikonstruktuar dhe u tha çdo gjë. E ka lënë nesër, do vazhdojmë me sa duket. Janë lodh sot. Kam bërë gjithat punë. Bravo Bashkia. Si gjithmonë është në krye të listës së shkatrimeve, bashkë me Ministren e Kulturës. Bravo i qof dhe Ministres Kulturës të lumt. E meriton plotësisht emrin arkitekte, si njëri dështuar komplet në fushën, sidomos restaurimit, sidomos monumentit, ti nuk e meriton atë pozicion që ke. Ti je për para drejtësis, zonja ministre, bashkë me ato që ke të Institutin Monumentit Kulturës, se kjo është objekt monument kulture, dhe për këtë nuk mund vendosi njëri vetëm, për këtë duhet ketë dëgjesa publike, për këtë njërës duhet pytur, sepse kjo është pronë publike dhe bëjmë para publike, dhe është pasurie gjithë shqiptarve, nuk është rilindjes, rivdekjes, se shpejt duhet vivdekja dhe juve.